Shfaqja për herë të parë në gjykatë Julian Sinanaj ka zhgënjur fantazitë e njerëzve që mund të kenë për imazhin e një vrasësi me pagesë. I akuzuari si ekzekutori biznesmenëve në gjykatën e krimeve të rënda ka lënë përshtypjen e një njeriu i mcak dhe me syze për intelektuali. I heshtur dhe kokulur, Sinanaj është përballur për herë të parë me akuzat e prokurorisë së bashku me të arrestuarit e tjerë të njohur si banda e Tritolit në Vlorë. Sinanaj nuk ka qenë në radhët e tretë akuzuarve të tjerë në kafazin e Hekurt. Ai akuzat i mësoi jashtë këtij kafazi, i shoqëruar nga agjentët e policisë dhe larg të akuzuarve si bashkëpunëtor të tij. Në sallën e gjyqit të pranishëm ishin 5 nga 7 pandehur, me akuzat u njoh Marion Mitro dhe Andon Mëhillaj, të cilët qëndruan afër në kafazin e Hekurt. Ndërsa i pandehuri tjetër, Drejtim Gjokona, mborriti me vonesë në gjykatën e krimeve të rënda. Sinanaj dhe Gjokona u vendosën në të njëjtin pozicion. Në seancë mungonte Ilir Kaçini, mbi të cilin qëndron akuza si porositësi i vrasjes së biznesmenit Piro Bare. Ndërkaq, Genis Mëhillaj është ende në kërkim nga policia i akuzuar si antar i kësaj bande. Seanca për gjykimin e bandës së Tritolit është shtyrë për të njëjtën e 4 dhjetorit në orën 11. U arsyeja sipas kryetarit të trupit gjykues është mungesa në seancë e Genis Mëhillaj. Ndaj bandës së Tritolit rëndojnë gjithsej 38 akuza të rënda. Julian Sinanaj, Drejtim Gjokona, Marion Mitro, Alban Meça, Ilir Kaçini, Andon Mëhillaj dhe Genis Mëhillaj janë të akuzuarit që do t'i nështrohen procesi gjyqësor pas përfundimit të hetimeve nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Genis Mëhillaj është personi shpallur në kërkim nga policia dhe thuhet se do të gjykohet në mungesë. Hetimet ndaj bandës kanë nisur në janar të 2014-s, pas atentateve me armë zjarri dhe Tritol të realizuara në pjesën më të madhe nga Julian Sinanaj. Prokurorët e çështjes kanë formuluar 15 akuza për serial killerin Sinanaj, ku janë paturuar 2 vrasje si dhe njësër atentatesh me lëndë eksplozive. Ndihmësi killerit, Drejtim Gjokona, akuzohet për 7 vepra penale, ndërto vrasja dhe pjesëmarrja në grupin kriminal. Për kushërinë, Genis dhe Andon Mëhillaj, të akuzuar si porositës të disa ngjarjeve mafioze në Vlorë, janë formuluar 6 akuza.